është kohë të bukur me Diell, me Mia, me keshën tonë të vogël që nuk është se nuk e kemi takuar dhe më përpara dhe me Sigrida. Sigrida, përshëndetje sërish. Përshëndetje. Ngarësi që shihemi së bashku këtë herë jo më në ambient e dyqanit, por jemi jashtë në natyrë dhe të flasim për Mia. Po. Mia, një emër shumë i bukur, të cilin unë nuk e kisha hasur më përpara tek qenusha, të isha hasur vetëm tek njerëzit, por me sa më the, është shumë i përhapur. Është emër shumë i përhapur dhe për dhe tek qenusha tani kohë të fundit, unë kam zgjedh Mia si emër për faktin e është e imja. Mia, dhe për sa kohë të jote? Është prej 2 viteve imja. E kam marrë kur ka qenë 3 javshë, shumë të vogël, dhe jemi rritur gjatë gjithë kohës të dyja bashkë. Jemi keshë pa ndarë jotja. Si ka pas bashkëtesë në fakt dhe me qenushat e tjerë që ti ke? Atëre, bashkëtesa e Mias, duke qënë se nuk ishte qeni imi parë, po ishte qeni disa që unë kisha, kisha shumë informacione se si duhet të prezentoja qenin me qenushat e tjerë që unë kisha dhe si duhet të silte ajo në shtëpi. Që ardhja e Mias ka qënë që momentin e parë që e mora, ka ndetur gjusë more me mua, më pas e kam lënë vetëm në shtëpi, kam dalur për rreth 2 orë, dhe më pas jam rikthyer përsëri që asaj t'i jepsha me kuptuar që do jetë me mua, po dhe s'do jetë me mua duhet të bëhet independente për jetesën e saj. Një qenush shumë i dashur dhe në fakt duket edhe pavarësia e saj sepse e lam të lirë, vazhdonte, luante dhe kthej po në vendin e saj këtu afër teje. Atëherë me Mia në është punuar shumë. Është një racë shumë e bukur, shumë e dashur ta shikosh në pamje të jashtme, por është një racë e cila duhet të kesh shumë kujdes dhe duhet të kesh shumë disiplinë. Nuk është vetëm një arush i bukur. Është një qenush që i cili nëse nuk trajtohet dhe nuk edukohet që e vogël siç duhet, mund të jetë edhe i rrezikshëm. Por edhe mbas një trajnimi shumë të mirë dhe rrethësia që duhet të kesh me Mian dhe me racën Chow-Chow që është Mia, gjithmonë duhet të lajmërojmë persona të tjerë që nuk duhet t'i afrohen me shpejtësi shumë të madhe dhe të kenë kujdes. Sjellja e Mias është shumë e mirë sepse është ndetur gjatë gjithë kohës në kokë, por dhe pse ja kam ndetur gjithë kohës në kokë, kur afrohet dikush jam 24 orë, në 24 i kam shikimet mos i afrohet dikush ose mund të ndodhi, sepse janë gjëra që dhe ndodhin në një moment nëse pronari nuk e vëzhgon qenin. Me gjitha të, ne e shikojmë shumë të afrueshme ndaj të huajve, sidomos edhe ndaj qenve të tjerë, ka të kuriozitet që të shkoj prapë. Me qenë të tjerë, si që thamë dhe në fillim, unë kam edhe 200 të tjerë përveç Mias. Fakti që Mia ka ndetë në dyqan, që në hapje të dyqanit, ka takuar shumë qenë dhe shumë suare atil. Nuk i bënë për shtypje, nuk ndjenë gjelozi nëse unë afrohem tek një qenush tjetër. Nuk e sulmon një qenë tjetër sepse është mësuar me ato. Prandaj, po jo të gjithë qoqot janë të tjilë. Ka qoqot të cilët nuk mund të shkojnë shumë mirë me qenë të tjerë, mund t'i mbajnë gjatë gjithë kohës militar. Ose në raste, nëse nuk e dini për para, po Chow-Chow-t, me racat Akita, nuk shkojnë shumë mirë. Kur shikoj një Akita, mundohem gjithmonë që të shkoj të mbaj Mian, sepse ato janë racë dominante, Chow-Chow është racë dominante në anën tjetër, dhe mundohem gjithmonë të mbaj, mos të hikin të takohen si pas mënyrës e qenushve. Po ka dhe diçka tjetër, kur i afrohen qenush të tjerë, nuk jam kurrë, s'kam kurrë atë frikën që ta mbaj me ditar. I lej që ato të bëjnë takimin e tyre, jo të gjithë qenë që takohen me njëri tjetrin duhet shkojnë të zian, ose të ndodhi një incident. Ato kanë gjuhën e tyre që komunikojnë. Dhe paraqitja e Mias tamam si një arush, ka qenë këtë pellush në fat, ti nuk e qeth? Jo, nuk e qeth. Nuk këshillohet për këtë rast? Atëre, për Chow-Chow nuk këshillohet që të qethet. Vetëm mund të sistemohet me gërshër, po jo kur një qethje siç bëhet për racat e tjera. Gjithsesi, tek pjesa e qethjes, nuk është se qeni duhet qethet sepse ka vapë kur vjen stina e verës. E qethim ne sepse i mbajmë në shtëpi dhe vetë procesi i qenit kur ngrohet koha duhet t'i shkurtojmë gëzofin sepse lëshojnë qime në të gjithë shtëpinë. Por në procesin e vetë natyral biologjik, asnjë nga qenë nuk duhet u qethë. E kishe menduar këtë ratë? Ishte një dashuri me shikim të parë? Ate, unë u informova mirë, qenin e parë që e ka marë, unë isa për të blerë një lepur, sepse mund të mbaja, përfundova të bleja qenë. Nuk isha asë një informacion, asë nga raca, asë si duhet kujdesesha për një qenë. Me Mian, doli komplet e kunder ta. Unë u informova rreth racave, doja dhe një qenë tjetër, dhe zgjolla racën Chow-Chow sepse i përshtatet aktivitetit të tim gjatë ditës.
këshilloj të gjithë njerëzit kur duan të marrin një qen, mos të nisen ta marrin një qen sepse është i bukur. Duhet të marrin gjithmonë një qen të lexojnë karakteristikat e tyre, veçantitë që ka një racë. Më pas karakteri i qenit është ndryshëm tek gjithë secili, por karakteristikat janë bazat. Chow-chow është një racë qeni që nuk don një aktivitet shumë të lartë fizik, siç mund të jenë labradorët që duhet të nxjerrësh të paktën 4 orë në ditë, 2 orë para dite, 2 orë mbas dite të lozin edhe të argjojnë energjitë. Chow-chow dhe një gjysëmore shëtitje është shumë në rregull. Dhe gjatjet është qenë që nuk lef, është qenë independent. Këto ishin disa nga karakteristikat që kishin si racë që më bënd që ta merja. Dhe Mia është gjithkohës në fakt pranë teje, gjithë ditës. Mia ka fatin që ne kemi një dyqan kafshës dhe ajo mund të vitë ri. Por nëse unë do isha në një pun tjetër, ku nuk do më lejoj ta kisha me vete, Mia është mësuar e atil dhe ka dhe pak të vetën të racës që mund të rri në shtëpi edhe 12 orë dhe nuk kryon probleme. As nuk lef, as nuk bezdis, as nuk lëviz gjërat në shtëpi. Për kë e shikon të përshtatshëm një qen të kësaj race, Mia? Për persona të cilët kanë pasur më përpara qen, nuk është qeni i parë që ato do të marrin, dhe për persona të cilët e kanë ditën shumë impenjative me punën e tyre. Dhe unë e thash edhe mrapa kamerave që Mia mua më duket tamam si vajzë, më duket si vajza jote, vetëm si qenush nuk më duket. Mënyra se si ti flet, i përkushtohesh, a kujdesesh edhe për pamjen e saj, gjithmonë roza me zotë rozë. Gjithmonë roza. Dhe në aksesor. Me roze kam pak të fiksuar unë, kush jam vajzë duhet rozë, kush është qunë e dua me boqeli. Unë jam me klasikën e fiksuar, po Mia se dhe t'i japim pak atë imazhin më femëror të saj, si që nusha. Më ke shprehur një herë si grisë vajbën që tani me qeni nuk kam fare jetë sociale. Po, është e vërtet të merë shumë ko që të dalësh të akujt që të mbarë si që duat. Duhet të dalësh, të kujdeset dhe në Shqipëri për fatin ton të keq, nuk ka akoma ndryshime, uroj shumë të ndryshoj, e ke të pamundur që të shkosh me qenin në vënde publike. Ka dhe lokalet të cilot janë për jashtë, që të thënë nuk lejohet qeni. Në përqendra tregtare tek ne nuk lejohet qeni. Qoftë edhe në park të ku jemi, ka plot persona mbaj qenin, jo po fëmijët e vegjël do na haj fëmijët, kur ndërkohë janë vetë prindrit, që i mësojnë fëmijët me frikën e kafshëve. Dëgjoj shpesh prindër që i thojnë fëmijëve, haje ushqimin se do vitët haj qeni, dhe kur qeni kalon dhe nuk e ka fare mendjen te fëmia, fillojnë duke u lëritur, ca shkojnë edhe në mallkime. Megjithatë, kishim edhe raste si një më përpara që dëshironte që të filmonte qenin, e kishte me shumë dëshirë. Ka dhe të tillë njerëz që dëshiron të bëjnë një foto me Mian. Po, me Mian ka ndodhë gjithmonë që më kërkojnë, do më nuk ka ditë që nuk më ndalon dikush në rrugë që të më thotë që të bëj një foto, thjesht për faktin që nuk ka atë pamjen klasike të qenit. Është diçka, disa i thojnë si Ari, disa i thojnë si Luan, nuk është karakteristike. Do më karakteristike fikse si që janë qenë të tjerë, dhe në gjallat të dëshirën për të bërë foto. Mia! Mia! Unë të japim një mesazh Sigrida për të gjithë ata të cilët kanë kafshë ose planifikojnë të marrin kafshë për herë të parë. Çfarë ndjesie ke marrë ti nga Mia këto dy vite? Antistres. Është qenia që ty të qetëson nga çfarë do lloj problemi i ditës, problem sentimental, problem shoqëror, çdo gjë që ke, mjafton të shkosh në shtëpi, të hapësh derën. Ajo tundja e bishtit që ato bëjnë kur ti hynë në shtëpi të bën të harrosh çfarë do lloj gjëje. Faleminderit shumë Sigrid. Faleminderit dhe ju. U kënaqja shumë tani dua të të del pak Mia nëse do më lejoj. Mia. Ti të njeftë lejon tani jeni shoqë bashkë.